Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit pa gjurmë. Mi jemi këtu në ekranin e Report TV ku mes ditën e sotme do sillim historinë e një 48 vjeçari nga Tirana dashur miq, i cili prej 12 vitesh nuk e shikon dhe nuk i dëgjon zërin vajzës së tij pas ndarjes me bashkëshorten, partnerin e tij. Kjo e fundit ka marr vajzën ato kohë vetëm një ditë që dhe është larguar, duke penguar babain që të ketë kontaktet. 47 vjeçari ndodhet me mua në studio, por ai nuk do të zbuloj imazhin dhe nuk do që emri i tij të përmendet në këtë transmetim. Respektojmë rregullat që ai na ka vendosur dhe unë dua ta përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit. Ndihesh mirë? Shumë mirë. Unë sot nuk do të thras në emër. Faleminderit. Kam dhënë vetëm një detaj që je 47 vjeç nga Tirana dhe gjërat e tjera nuk do thuen, për njerëzit mos të identifikojnë. Faleminderit. Je në kërkim të vajzës dhe ke mbi 12 vite që nuk e ke parë. Po. E ndjen mungesën e saj. Imazhi i saj tek ju është një fëmijë i vogël. Dua që nga ky transmetim të gjesh pak forcat dhe të bësh më i fort, sepse pas pak do të më rrëfesh gjithë historinë për të mësuar çfarë ka ndodhur në jetën tuaj dhe pse ti ke shkëputur përfundimisht kontaktet me vajzën, por ndërkohë dua të theksoj që je babai i dy vajzave. Po. Vajza e madhe që vjen nga martesa e parë dhe vajza e dytë që ti s'ke kontakte që është nga martesa e dytë. Vajza e madhe? Aida. Aida, sa vjeç është? 17. 17 vjeç, jeton me ju. Po, po. Mirë. I dashur, ne kemi përgatitur një kronik, ndoshta ti e ke të vështirë që ta rrëfesh me detaj historinë e jetës tënde. Gjida Durishti, gazetare e on, ka përgatitur një material për ju, që edhe teleshikuesit që po na ndjekin këto momente ta kuptojnë historinë tuaj dhe më pas unë do mundohem të të bëj disa pyetje për të qartësuar historinë, për të premtoj që me pyetjet e mia nuk do të prek. Sepse nuk dua që mes ditën e sot me ti të qash, nuk dua të të bëj të lotosh nga kjo studio. Mirë, ndjeki materialin dashur miq dhe rikthehemi në studio. Një baba në kërkim të vajzës së tij, për të cilën mallja mundon prej 12 vitesh. Kjo është historia që do të vijë rrëfyer sot nga një 48 vjeçar nga Tirana. Babai i një vajze 10 muajshe u braktis asë kohë nga bashkëshortja e tij, e cila nuk u interesua as për të bijën. Gjykata më pas kujdestarinë e vajzës ia caktoi babait, ai i cili u kujdes gjithmonë dhe i rriti atë. 2 vite më pas, 48 vjeçari nisi bashkëtesën me Adelina Merkeçin nga fshati Shupenzi Dibrës, me të cilën u bë babai një vajze tjetër. Ndërsa dukej se çdo gjë po shkonte mirë, Adelina nisi të shfaqte sjellje problematike, ndërsa ushtronte dhumbi vajzën nga martesa e parë e tij. Kur foshnja ishte ende pa mbushur vitin për shkak të këtyre konflikteve, Adelina mori të bijën dhe u largua tek shtëpia e prindërve të saj, që nga ai moment babai shkëputi çdo kontakt me të bijën dhe nuk mundi ta shihte më. Sot i vetëm me vajzën e madhe, 48 vjeçari është në kërkim të vajzës tjetër për të cilën mallja e djeg çdo ditë më shumë. I vetmi informacion që babai ka mundur të mësoj është se sot Adelina Merkeçi jeton në Maqedoninë e Veriut ku është e martuar dhe ka sjell në jetë edhe 3 fëmijë të tjerë. Dëshira e vetme për babain e dy fëmijëve është i dëgjoj zërin, vajzës së munguar. Mirë, jemi rikthyer në studio dashur miq dhe jam me 48 vjeçarin, i cili është në kërkim të vajzës së tij. Do ta nis historinë kur ti u martove dhe u njohe për herë të parë me nënën e vajzës. Sa vjeç ke qenë? 31 vjeç. 31 vjeç. U njohë dhe nisët një lidhje bashkë. Po. Po. Problemi është me këtë dytën, me vajzën e dytë. E qartë, por po të pyes për të nxjerrë historinë dhe për të kuptuar historinë e jetës tuaj, ndaj e nisa nga fillimi me pyetje. Historia e vajzës së parë ishte se ishim konflikte herë mos herë. Sa qëndruat me nënën e me bashkëshorten e parë? Po, 10 muajshe ishte vajza. 10 muajshe. Edhe
nuk u përshtatshën edhe. Ajo vendosi të largohej nga ju? Po. Vajzën e rritë të ju? Po. Që 10 muajshë? Po, po. Dhe sot është 17 vjeç. Po. Besoj që ke bërë rolin edhe të nënës tek ajo. Nënë dhe babë të dyja. E ke patur të vështirë? Elhamdullë, në ka majtë zodi me forësa. Jeta ka vështirësi, ka problemet dhe vajdo. Në momentin që gruaja e partë të la, iku, për shkak të konflikteve që kishi dhe ti ngele me vajzën e vogël dhe u kujdese për të, mendove të krijoj një familje, pa. Për të vazhduar jetën pa. Si çdo kënd që mund të ketë një disfat në jetë. Pas sa kosh u njohë me bashkëshorten e dytë? Pas një 4 vitesh. Kur vajza ishte 4 vjeç, po? U njohë me zonjën në fjalë që... Pa. Edhe më tha që unë nuk e kam nonën, jam rritë pa nonën, këpto. Edhe unë ndjeva... Keqardhje. Keqardhje për dhe se... Edhe unë, fëmin, kam problemet e mija me kushtet që kam të duhe. Edhe ishte i rëmbimi shpet. Ajo ishte... Ishte më vështësi dhe veda, si të shë... Po, nuk ishte, momenti kur ti ishte, e njoha ishte... Nuk ishte në... me dëshuri, komplet, po... Gjithë cili kishte halët dhe veda, këmdo. Pra, një farë mënyre... Ty të duhej një grua, një partnere që të kujdesej dhe për vajzën e vogël, por ajo ishte në kushtet të vështira ekonomike, le të themi, ishte një martesë që ju lidhi dhe interesi, le ta quajmë kështu. Nga ishte zonja në fjalë? Nga Dibra. Nga Dibra. Gjurësi. Nga Gjurza e Dibra. Gjurësi, Gjurës. Gjurësi. Po, Shupenz. Shupenz, që e merë Shupenza në Dibër. Ju u lidhët dhe krijuat, le të themi, më pas martesën. Po. Edhe kërkohë dhe ti të brim letra për hirë, këpëta. Qëfar ndodhi? Pse nuk funksionoj martesa e dytë të kju? Gjonët, ne deshëm të lejmë kohës, nuk vinë gjonët gjithë për hirë, këpëta. Vajza nuk unë djetë e mirë, vajza vogës më këta. Pse ajo si silej me vajzin e vogën? Bodhe të dorë, flagrantë, që të dorë që bodhe. Duk i ra. E ka dhunuar? Dhe nuk, dhe ishte pak shumë një bërgjë. Pra, njërë ka nuk sile i mirë, le të themi, me vajzën tuaj nga martesa e pare, ka dhunuar. Si që pa. Po? Fillon edhe konfliktit e veta, dhe. Gëdidi vajzën, gëdidi edhe nënën time. A, ka dhunuar dhe nënën tuaj, nusja. Po, ishte me shenja, edhe kështu. Po, pëse ishte ka që agresive, pëse ushtron të dhunë? Ishte pak si gjelozë, kur dilë shumë, nuk dilë gjelozijë. Ishte gjelozon të ndajush? Për shkak të gjelozis, ndajteja ajo dhunon të në nëntuaj? Pa jo, vetëm një rast ka qenë. E qartë? Ka qenë edhe me nonën, por me vajzën ishte shumë raste. Shumë raste që e dhunon të? Por nona ime nuk të regodhe, ka probleme kjo. Dhe besoj ti prekeshe, kur mësoj që të kishte goditur vajzën? Po, po, po. Po, kur diskutoje dhe flisje me të që pse duhet të ushtron të dhunë? Sërish, nuk e kuptojshë të të. Nuk e kuptojshë? Ajo mbeti 7 zënë, ju sotot një jetë vajzën e dytë me të. Po. Si vazhdoj bashketesa? Jo mirë, jo mirë. Jo mirë, vetëm zënë ka dhe konflikte? Po. Vendosë ti t'i jepje fund kësaj lidhje? Jo, për momentin ne u lërgum, se edhe unë pata, edhe unë i qikë, edhe bënë një revoltim me dorën të asajtë, e ke goditur? Po, po. Pra ti e pranon që ke ushtruar dhe ti dhunë fizike nda jashtë? Një herë të vetëme, aty kur ishte problemi nonës dhe i gozës. A ju të denoncoj në polici? Ja. Nuk të denoncoj? Po. Jo, jo, nuk. Por besoj, e ke kuptuar që ke gabuar që gritë dorën ndaj saj. Edhe pse ajo kishte ushtruar dhunë tek vajza dhe tek nëna juaj, që nuk është normale kjo gjë, por ndoshta ti nuk e ke kuptuar... Preku shumë me vajzën e madhe, vajzën që kam shtëpi. Preku, më dhaj dëmtim shumë, kur tash edhe shenja dhe. I kështë lënë shenja në trup vajzës? Bravo, edhe nonës kështë ju. Isha...
i pak nëq me fjalë. Por çfarë kishte ndodhur atë ditë në shtëpi? Pse i kishte bërë ai këto veprime, le të themi, të rënda dhe shumë të shëmtuara, të kresh dorën ndaj vjerrës edhe ndaj vajzës vogël? Do të ishte librim shpejt me mua. Unë s'ja jep atë. Tash ta njohë. Për shkak të celebrimit, ai kërkonte që martesën ta kurorzonit. Të bënit dhe edhe celebrimin. Gjithë të cilën ti ja kishe lënë kohë dhe nuk duhet ta bëje. Ajo këmbgulte. Ajo këmbgulte çdo ditë. Ti fillove të dyshoje që pse po këmbgul kaj shumë? Jo, po ishte e sigurt, e kuptoj. Noshta nga opinioni keq që kam pasur probleme të para, unë nuk e di se si. Dhe nuk dihesh e sigurt për këtë gjë. Ju jeni shumë i sinqert në këtë që rrëfeni. Tregoni të gjitha me detaje. Njerëz me gabime jemi. Gabim. Yes. Dhe një gabim më pak se kemi besimin këtë Zotin. Dhe më vjen mirë që je një musliman i devotshëm. I devotshëm, atë di Zotin, nuk, as i zemër nuk është aty ku duhet, po mundoni që ti majmë atë rregullat e Zotit. Më vjen mirë. Luftën me veten. Ndërkohë, pasi erdhi në jetë vajza e dytë me bashkëshorten që ishte nga Shupenza, nga Dibra, që ndruat pak pas lindjes 10 muajshe vajza, pa. Dhe kush e mori hapin i pari për ndarjen, ju apo ajo? Erdhi jati vetë nga një. Po? I thash unë, kjo nuk, martesë nuk funksionon në madhës. Pra, e kërkove ti le të themi divorcin? E kërkove se gocës ishte që e fara kje mëllë, kjo që ishte. Ishte po? Shumë të ndit me këpëdo. Ti kërkove bëbajnë e saj që të vinte dhe t'ja komunikoj e këtë gjë. Dhe të shfar ju tha bëbajnë, në momenti që i thej që kjo martesë në funksionon dhe do ndaheshe me vajzën e ti? Ju tha dini, dhe. Thash, mundësi është që edhe këtë gocë në dytë të majë unë, thash. Flasim më mrapa, më thamu. Se ndoshtë të ajabim, thamu. Se unë nuk e dishe se shkën punët që nuk më japin takim, merrem telefon, nuk... Por ju nuk ishit celebrime, vajza automatikisht ka marrë mbiemrin e nënës. Po, po. Atësin t'je i ja dhe? Për më menë se dhe është, këm gullë e gjeshë vjetërisht. Merrem telefon, shko ke gosë halës vetë në fërshkruj, që t'ju përgjithë e vajzë, nuk përnim lekë, tha. Po, ndërko, baba je mori vajzën me gjithë mbesën, me gjyshi. Dhe u largua gjyshi, do me thëmë, u largua drejt Dibrës. Po. Nga i moment, ti humbe zhulloj kontakti me vajzën? Ja. Qëfar ndodhi më pas? Kam bërë telefonada që të takoj vajzën. Po? Kisha dhënë që kanë bërë denoncime dhe këpdo. Denoncim polici? Po. Për qëfar? Për dhënë dhe kësajtë personat. Sikur ju kishit ushtruar dhënë? Po. Dhe ishte i qikë si e sikletshme, e këpëtoh. Thash, mas kanë bërë i denoncim të modhe dhe thashe, po hom edhe vajzën tjetër të modhen. Por ajo, asë një nuk të nëzuri vajzën në telefon dhe ti kështu i humbe kontaktet? I dhash i mundësi dytë, që adje thashe, unë bashkona, thashe, për hirtë zotit, dhe thashe. Pas sa kohë shkura e kështë e ikur? Pas një 3 vitës, 4 vitës. Pas 3-4 vitësh, pra që dhe vajza ishte rritur, kështë bajtur 3-4 vjeç. I kërko, i dhe një mundësi dytë që e të vinde dhe të rikthe dhe ju të vazhdoni të jetën bashkë. Dhe kush ishte përgjigje e saj? Përgjigje ishte që jati nuk në gjonde, jati vajzës. Vjeri, ishtë vjeri. A i nuk pranonte më që ju të jetonit bashkë? Ja. Kur ishtë këpute përfundimisht kontaktet me ishtë gruan e dytë dhe me vajzën? Ka një 6 vite. 6 vite? Që ti nuk ke asë një informacion se ku ndodhen? Kam një informacion nga i këmshi që është nga Dibra. Po? Këmshije. Po? Që e ndodhen në Maqedoni. Në Maqedoni në Veriut? Po. Ka njësu një jetë të re, besoj, në Maqedoni në Veriut, po? Po, ka 3 fmi. Ka marrë dhe vajzën me vele. Po? Vajzën e ka hedhë në memrit të babës vetë. Të gjyshit? Gjyshit. Kje gjohë nuk të jodhë, mëse këmë një gjohë. Se s'pe kuptoj, si e ka edhur? Ja ka lënë kujdestarin? Kujdestarin të sako babës vetë dhe ja ka tërheqë gosën në marë. Dhe më pas e ka marë
në Maqedoninë e Veriut. Pra, po. Sot vajza juaj jeton me nënën. Po. Edhe me motrat vlezrit që ka sjell nëna në jetë dhe me njerkun. Ajo, ja, ajo tani jeton me burr tjetër, është martuar dhe ka edhe 3 fëmijë tjerë. Po pra, me njerkun. Ai është njerku i vajzës tuaj që jeton. Ndërkohë, prej 6 vitesh le të themi ti nuk e informacionet e sakta. 5 vite më, gjë të tillë. Nuk kam fare kontakt. As foto, as gjë nuk arritur të zbulosh për vajzën? Më ka dhënë një ca foto i gos e halës vetë, që është e martuar me dikun tjetër, më ka çuar me telefon, e ka bërë në mënyrë private pa. Po, për të ndihmuar dhe është rritur? Faleminderit shumë për asaj. Është rritur vajza? Po, po, mashallah, e bukur. Është 13 vjeç sot. Sot do të jetë në klasë 8, 12. 12 për 13 vjeç i bie ti jetë sot. Sepse ka qenë 10 muajshe kur u largua së bashku me nënën e saj. Ndërkohë po vajza e madhe e kërkon motrën e saj, sa ajo e mban mend. Do, do. Do shumë. E kërkosh, e ndje. Më lejon që sot ti përmend disa të dhëna të vajzës? Po. Sepse qëllimi që jemi në këtë studio është pikërisht vajza juaj, 13 vjeçare. Ne nuk do japim asnjë foto të saj, por disa të dhëna, ndoshta mbi emrin që ajo ka nga nëna e saj dhe ka mbajtur për 13 vite, ndoshta sot ka marrë mbi emrin e familjes ku jeton, Selma Merkeçi. Po. 13 vjeç, ka lindur në Tiranë. Ndërkohë që familia Merkeçi, nga nëna e Selmës, jetoi në fshatin Gjures, të fshatit Shupens të Dibrës. Pa. Dhe unë i bëj thirrje familjes Merkeçi, nëse janë duke më ndjekur në këto momente, për të lidhur me studion e emisionit pa gjurën, pasi është baba i saj, 48 vjeçari që kërkon Selmën. Pa. Emrin Selma ja ka lënë, nuk ja Selma, ka ndryshuar. Selma, ja. Selma. Nëse vajza juaj do shikonte këtë program, ne nuk e dim nëse nëna i ka folur për babain, nuk e dim a ka jo informacione për ju, a e dija kush është babai i saj biologjik, a i ka dhënë një foto vajzës, ne nuk kemi informacione dhe nuk e dim nëse ajo e di të vërtetën. Çfarë do i thoshe nga kjo studio? Vetëm të shohim një herë, të çmallemi një herë, bëjmë një takim. Që ta përqafojmë një herë se gjithë këto vite pa pa fëmijë është vdekje. Nuk duhet më jetë. Pa fëmijë. Të besoj, e ndjen shumë mungesën e saj. Dhe kërkon që ta kesh afër. Ju pas kësaj ndarje nuk u martuat më. Jo. U kujdese për vajzën nga martesa e parë. Dhe aktualisht me atë jeton. Po. Në shtëpi. Ke shumë emocione. Nuk dua të të shkoj kështu dridhesh i gjithi dhe kuptoj që ato fjalet të ngecin dhe nuk arrin dot që të shprehesh sepse je mbërthyer nga emocione dhe mbi gjitha kur kujton vajzën. Ma kam dhënë asnjë. Nuk ma kam dhënë asnjë mundësi e këtë as takimi as gjë. Por anën ligjore e ke ndjekur ndonjëherë sepse nëse ndjek dhe anën ligjore, padyshim që ke mundësin për të takuar vajzën. E ke menduar të ndjekësh anën ligjore, ti drejtohesh institucioneve? Un kërkova të jap atësinë herë. Po. Ato nuk ndigjun mua këtë. Nuk pranuan që ti jepi atësinë. Nuk pranuan. Por pse nuk pranoi që ti jepesh atësia? Nuk e di, ndoshta kam pas frikë mos t'ia rëmbej vajzën e më marrë, kupto. Ndoshta frikë, a kupto. Se ti më the pak më parë që ke tentuar shpesh herë të shkosh dhe të takosh familjar dhe të paguash edhe para po, për vajzën. Po, ato kontributin, le themi mujor po, që sa herë ku ka divorce gjykata e vendos kush prind do paguaj. Ti e ke bërë në mënyrë vullnetare këtë gjë, pa vendim gjykate. Burim pritmalli i zotë ke detyrë për fëmijën. Mirë. Vjen mirë që e shpreh, e ke menduar kështu edhe vazhdon të mendosh shumë për vajzën tënde, por ata nuk kanë planuar as para. Shpirtin do ja për vajzën, i kam si kam vajzën e madhe, si të vogël kam i lloj të dy. Por ata si kanë planuar të para? Nuk kanë planuar më të dëgjosh. Çfarë lloj njerëz janë, nuk e dëgjosh.
nuk e marrë asnjëherë guximin të shkosh pikërisht atë fshat gjurës të shpenzësh për të takuar Ishvjerrin dhe për të kërkuar të drejtën, për të takuar vajzën, për të mësuar ku ndodhet. Kam dalë në telefona me kërcënime, unë se kisha problem kërcënime dhe dyre, po problemi ishte se ato kishin një urrëdje, ke përshësh? Ndaj jush. Ndaj me. Se ju vendosët i kërkuati pari divorci? Ate kisha i njëri ju, i sa të kanë boj këllëzim, të që sa të fudësht të dhe të fuzin më në thamë. Kjo të friksoj dhe të stepi që më shkoje? Nuk më friksoj, po thash dhe bëjnë nej shikleti vajzës tjetër dhe bimë mëna... Që vajzën e vogull tjetër në shpi? Sa shpun frike edhe dhe lesh vajzën vetëm, madhen. Më më vjen keqë, dyja vajzët e tua, njëra nuk ka kontakte me nënën, se kujdes është ti, ndërsa tjetra nuk ka kontakte me babajnë që jeni ju. Sajt madhës e këmë dhonë mundësi, du të vitë e shobi sa e detë. E kërkon nënën vajza e madhe nga martesa e parë? Detë një vënë ka taku. E ka takuar? Bërë letra për të dhonë një mujë gjështetit ku është mërtuma, jo? E qarë, që të shkon të vajza ta viziton dhe në rënjastë, po? Ja këmë dhonë gjithë lirinë, se nuk jam njëri që shkëngoj fmitë. Babi, tha, më ka thonë, mami, tha, që ku të vi policia italiane, tha atje, ku të vishë atje. Po? I dhe është dhe deklaratë, kalimi. Tha, thuj policisë, tha, që unë do rri me mamin. Për ne, tha, unë nuk do higje atje, tha. A, ishte trëmbur vajza. Nëna e kishte mësuar që kur të vinte në Itali të kërkonte që të rrinte aty. Po. Sa ajo është ende poshtë 19 vjeqë. Po. Edhe pse i dhe besimin, ish partnerës që ja le gocën. Nona të mishë, nona, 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 edhe në Koran të thotë nona. Nuk humë dhe. Prap, e ka rrugën e hapë me të shofisën. Ka ardhë njëre ka takuar të unë në Tiranë? Të një, u bo shumë vide, të si u bo... Që se ka takuar? Nga kjo gjotha nuk vi me taku, më i tharë, me që zdo me ardhë, tha gocës. Nuk... Vajza e madhe nga episodi që i ndodhi me nënën që i kërkoj që të thoshtë në polici që do në të të rritë me nënën, i ka shkëputur kontaktet. Pra nuk flet asë në telefon, sot? Nona, nona, jo vajza. Nona erdi në shpi, tha, dëvish nuk dëvim të dhe, i muj, mideli. Po? Vajza e tha, që nuk vish, se ti, tha, më ke thonë këtek, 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 këtek. Nuk pranoj? Po. Dhe kështu nuk flasin sot në nebi të dyja? Nuk vim, më tha, më të kusë. Ska në vajza, nuk ka përgjigje se jërë, po nuk është problemi se... Ate ka këzodhi nëltë. Që të boj me fmine i pëgu, edhe këto dhe dhe. Problemi është që unë s'ja kam ndëllu. Ti nuk ja ke ndaluar. Dhe këtë gjë i kërkon edhe ish nusës së dytë, që mos të të ndaloj... Ti ishte një tjetë njëri, ashtë me takuja, unë kam boj vit gjyqë me dhe. Kur keni bërndarje, në qartë. Por këtë gjësë që për me gocën e madhe, që nuk e ke penguar kur në nënën e saj të vitë atakoj, këtë mesaj do t'i përcjellësh dhe ish nusës së dytë. Po. Që mos të pengoj vajzën, që ti të atakosh dhe të njeni. Po. Së është e dhimshme, të kesh një vajzë dhe mos t'a njosh dhe e mos të di kush është babaj biologjik. Po dhe në vivë degë, ma e nuk di kush është babaj, dhe në vivë degë. Pa e pa fëminë, pa më pa muaj, pa e pa muaj. Është gjë pengë shpirtënore, këtu. Pengë shumë i mëllë. Dhe ikim me dinjo me pengje, këpëto. Dhe gjatë sa interviste, më ke përmëndur, më ke cituar, edhe vargjile të themi nga Kurani, mi ke thënë, e kuptova që i ke shkëputu nga Kurani dhe po mi gjatë kosë që ishim bashkë një intervist. Ti e një besimtar dhe shko në gjami, frekuenton gjamin. Më thej që kam bërë shumë gabime dikur. Po, po. Shumë. Nuk ka njëri. Por sot ke marrë një tjetër rrugë. Zbatë lafë më hakuta. Dhe e sa dëzër shpirtin, me këtë rrugë nuk kamë. Dhe për para se të jini më të studio më tërgove fotot e vajzës. Dhe ishte shumë e bukur. Ajo mba të shami, edhe ajo është besimtare. Po, po, në djesh më shumë, si unë është. Më vjenë mirë. Alhamdulillah Zotit që jo si më bëba edhe i bëtë gjithë dhe gëtimet e gjënë dhe... A e kujdeset për ju sot? Oh, është 18 vjeqe? Po, mashallah, është...
më vjen mirë dhe ta uroj me zemër që të bashkohesh sa më shpejt edhe me vajzën tjetër, Selmën. Ndërkohë do t'i përsërisësh dhe një herë të dhënat me shpresën që me zitën e sot me mund të ndiqemi në Dibër, në fshatin shumë pens, dashumish, jemi në kërkim të familjes Merkeçi, pasi ky 48 vjeçar që ndodhet me mua në studio, ka qenë i martuar përpara 13 viteve me një vajzë të familjes Merkeçi, pikërisht me Adelina Merkeçi, dhe ka sill në jetë vajzën Selmën, që sot është 13 vjeç, por pas ndarjes, ky baba ka shumë vite që nuk ka si kontakt me të bijen e ti, vetëm ka mësuar që ish partnerja është martuar në Maqedoninë e Veriut, ku ka kryuar familjen e saj, ka sjell një fëmijë të tjerë, dhe Selmën, vajzën që sot bashk, e ka marrë në Maqedoni. Unë duaj që mos të mbaj gjatë në studio, sepse nuk ndihem mirë që të kam për balë, unë të shikoj, të telespektatorët nuk të shikon, por ti dridhesh i gjithi dhe nuk dua të mbaj gjatë. Nëse ish partnerja, Adelina, është duke na ndjekur, nëna e Selmës, ke diçka t'i thuash nga kjo studio? Keni 13 vite të ndarë. Ndjej për fëmijën që ta shohë fëmijën. Fëmija ime është pjesë e ime. Pjesë e saj, pjesë e ime. Mos të pengoj. S'më pengoj. Ta uroj me zemër. Sinqerisht që të bashkohesh sa më shpejt, ne për herë të parë e prezantuam historinë e familjes tuaj, ne do të nisim kërkimet, por jam e sigurt që mes ditën e sot me shumë njerëz do na telefonojnë nga Shupenza, do shta mu na telefonojnë dhe vetë familja Merkeçi, unë uroj dhe shpresoj që ata të reagojnë pozitivisht, dhe të na japin informacionin, ndoshta pas kuintave, nuk na intereson gjithçka ta bëjmë publike. Janë disa histori të dashumish që ne mundohemi mos t'i japim në transmetim, histori që prezantojnë njerëz në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe kanë zhvillime më pas shumë, zhvillime të cilat jemi të detyruar të mos i japim, dhe se shumë teleshikues na shkruaj dhe na pyesin çfarë ndodhi me filan një histori, por duhet na mirëkuptonin për këtë pjesë që jo gjithçka mund ta bëjmë publike. Ndaj dhe unë i bëj thirrje familjes Merkeçi, nëse është duke më ndjekur në këto momente, nuk do ta bëjmë publike, vetëm thjesht të lidhen me studion e emisionit Pa Gjurmë. Ne do t'i vëmë në dispozicion numrin e zotrisë që ky baba të ketë kontakte me të bijen e tij 13 vjeçare, Selma Merkeçi, që është mbiemri nga nëna, dhe uroj që ata të reagojnë pozitivisht, ti t'i njohësh atësin. Po, po me gjithë shpirt, me kënaqësi të madhe. Me kënaqësi të madhe, me zi e po e pret atë ditë të ndodhi. Kam vite që e kërkoj. Shko me fale shprehje në xhami dhe për vajzën e vogël. Po. Uroj të ndodhi. Që t'i japësh atësin, ajo mos të ndahet nga ju, dhe mbi të gjitha dhe me motrën e saj. Po. Se ka motrën. Po. Që jeton pikërisht me ju. Mirë, t'falenderoj që t'pata në studio. Do mbetemi bashkë në kontakt për gjithçka. Faleminderit shumë, zoti ju është përbleft se ky emision ju është madhështor. Që ta kuptojnë gjithë njerëzit që kanë humbë kontaktet dhe është gjë e më madhështore që takohen njerëzit gjakut me njëri tjetrin, se nuk ka më. Falenderoj. Faleminderit shumë për ju. Faleminderit. Zoti ruajt. Faleminderit. Mirë dashumish, do të kalojmë në reklama në këtë momente, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Mirë dashumish, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë, ku në këtë pjesë të dytë do të sjell në fokus historinë e një familje e cila përbohet nga 6 anëtarë dhe bëhet fjalë për familjen Driza dashumish, nga Ermehije dhe Shefki, dy partnerët të cilët kanë sjellë në jetë 4 fëmijë dhe jetojnë në kushte tepër të mjerueshme, në një dhomë të vogël ku nuk kanë ndriçim, me mure të shkatëruara, me dritare të sajuara, pa të ardhurat ekonomike, ku shihen shumë keq, jo vetëm prindrit, por dhe 4 fëmijët. Dhe në fakt një familjar i tyre na telefonoi që ne me kamerën tonë të shkonim dhe të xhironim për t'i sjellë në këtë transmetim dhe për të ngritur zërin fort për institucionet për të ndihmuar këtë familje e cila për poshtë varfërisë. Kjo familje ka dhe probleme të shumta me fëmijët që kanë probleme të shëndetit mendor. Është gazetari Cleo Bello, i cili e mori përsipër këtë histori, udhëtoi pak kilometër larg Tiranës, në një fshat këtu afër Tiranës, dhe na ka sjell këtë material dhe ndjekim në këtë momente. Me grupin tonë të xhirimit kemi udhëtuar drejt fshatit Prush në kryeqytet, pikërisht në familjen Driza. Një familje e cila
Djali mall, po nani lavaj, Floriane. Po bashkëshorti juaj? Bashkëshorti ka dalë për pun. Ndoshta gjeni ai pun. Djali tjetër mbledh më shamana, Eltoni. S'kemi lek për t'hangër buk. A i del herët në mëngjes për të mbli? A i del herët në mëngjes. Përveç varfërisë që ka kapëluar këtë familje, të cilët mundohen me aq mundësi të nxjerrin bukun e gojës. Një tjetër plak për ata është që fëmijët nuk janë arsimuar. Tre fëmijët e parë të familjes e kanë lënë shkollën në cikël të ulët. Të detyruar nga kushtet e vështira, vendosën të braktisin bankat e shkollës për të qenë një forcë punëtore për familjen. E vetmja që vazhdon shkollën është vajza e vogël, Mikaela, e cila shkon në klasën e 9 këtë vit, por që gjimnazin nuk mund ta vazhdojë. Pasi prindrit nuk kanë para, edhe pse ajo ka rezultate të mira në mësime dhe ëndërron një ditë të bëhet mjeke, tregon e ëma. Tiem e kanë vazhduar shkollën apo jo? Jo, s'e kanë vazhduar. Ku e kanë lënë shkollën ata? E kanë lënë shumë herët. Vetëm vajza jote e vogël shkon në shkollë? Vetëm vajza vogël, Mikaela. Çfarë klase shkon ajo? Aja ka të 9-ën. Po Elona? Elona më merret me punë të shtëpisë. Të ndihmon ty në punën e shtëpisë? Më ndihmon mua me punën e shtëpisë, Elona. Ai nuk shkon në shkollë apo jo? Ja, Elona nuk shkon në shkollë. Vetëm Mikaela. Si është me mësimet? Mikaela mirë. Ka nota 8, 9. Çfarë dëshiron të bëhet kur të rritet ajo, ta ka thënë? Infermiere. Dëshiron të bëhet mjeke? Do të bëhet mjeke. Po ajo, tani që mbaron 9 vjeçarin, duhet të shkojë në gjimnaz. Po, do të shkojë në gjimnaz. Ka dëshirë vajza? Ka dëshirë më shku. Po ju munden që të ndihmoni me... Ne munden të ndihmojmë, leks kemi. Vajza e madhe Elona vuan nga problemet e zhvillimit të vonuar dhe mundohet të ndihmoj nënën në... E në fakt, kjo është historia e familjes Driza Dashurmish, po një plak tjetër në këtë familje është arsimi i katër fëmijëve, të cilët e kanë lënë shkollën, pikërisht në ciklin e ult, për të punuar, për të mbledhur kanaçe dhe për të siguruar të ardhurat dhe për të siguruar ushqimin e tyre të përditshme. Ndaj, unë ngre zërin në emrin e kësaj familje nga kjo studio e emisionit Pa Gjurm, duke i bërë thirrje gjithë institucioneve për të ndihmuar të familje e cila është vërtet në nevojë dhe nuk ka asnjë lloj kushti. Dhe të jetosh në vitin 2023 dhe mos kesh buk të hash. Është pikërisht familja Driza dhe kush do të ndihmoj, le të lidhet me studion e emisionit Pa Gjurm. Mirë, nga ky reportazh ne do të kalojmë në këtë moment në disa histori, pasaporta të tjera televizive, histori që denoncohen, familjarë që na telefonojnë çdo ditë dhe kërkojnë prej nesh ti publikojmë të bëjmë thirrje me shpresën për të arritur në gjurmën e personave të humbur. Do ta nisim me Renato Hamzën Dashumish, 29 vjeçari nga Elbasani, i cili u zhduk në rrethana misterioze në 29 qershor të vitit 2014 nga qyteti i tij Elbasanit dhe pse u dyshuan atko nga policia dhe vazhdon dhe kësaj dite të dyshohet sa i u rrëmbye dhe ndoshta u ekzekutua, është gjetur një trup, por ende analiza DNA-s nuk ka dalë që nëna të mësoj të vërtetën nëse është Renato Hamza apo bëj fjalë për ndonjë shqiptar tjetër. Unë e sjell sot sërish në fokus humbjen e tij, materialin që kemi përgatitur, kush e di të vërtetën, qoftë anonim të lidhet me studion e emisionit Pa Gjurm. Ndjekim kronikën e Renato Hamzës. Renato Hamza rezulton i humbur që prej datës 29 qershor të vitit 2014. Këngëtari Elbasanas
i njohur për muzikën Tallava u zhduk pak ditë pas përfundimit të klipit me Shpat Kasapin. Lajmi aso kohe u bë publik edhe në media, ndërsa u prezantua kënga. 21 vjeçari i njohur si Reni nuk dije ku ndodhej prej mbrëmjes e 29 qershorit. Familjarët e tij bën denoncimin në polici duke akuzuar se gjithçka ndodhi për hakmarrje nga ishe dashura. Ngjarja nis vite më parë, kur Reni ishte vetëm 17 vjeç dhe njihet me një vajzë fqinje në qytetin Elbasanit. Ajo vinte nga Tirana dhe kishte një lidhje jashtëmartesore me Renin, edhe pse ishte 5 vite më e madhe se ai. Për familjarët, Reni ishte një djalë shumë familjar dhe i dashur me të gjithë, por ditën e zhdukjes, ai nuk erdhi më në shtëpi, madje fiku edhe telefonin celular. Po atë ditë, Reni është parë të hipi në një mjet me ishte dashurën brënda, në rreth rrotullimin e një majt në Elbasan. Policia nisi kërkimet, por dy miqtë e Renit që u shoqëruan për t'u marrë në pyetje, thanë se nuk e kishin parë. Reni Elbasanit të shumë i dëgjuar nga publiku, ai ka publikuar disa këngë në bashkëpunim me këngëtarë e muzikantë të tjerë. Autoritetet shoqëruan dhe ishte dashurën e këngëtarit, vajzën me iniciale DD, e cila pati deklaruar në polici se nuk ka asnjë lidhje me zhdukjen e Renatos. Kur kanë kaluar vite nga humbja e tij, sot nëna e Renit, Silvana, kërkon e pikulluar me lot në sy përgjigjen e të njëjtës pyetje, atë se cili është fati i të birit, i cili ishte 21 vjeç kur humbi më 29 qershor të vitit 2014, një muaj para se në jetë të vinte vajza e tij. Nga Renato Hamza dashumish, do të kaloj në një tjetër histori, do të flas për Islam Koçi, një 40 vjeçar nga Tirana, i cili dhe ai është zhdukur në rrethana misterioze dhe ka humbur çdo kontakti me familjen në datën 5 korrik të vitit 2001. Regjia më njëherë më ndihmoi me pasaportën televizive të Islam Koçit. 40 vjeçari, nëse është ndoshë mirë, sot i bjetje 40 vjeç, ka humbur kontaktet me familjen e theksoi 5 korik të vitit 2001. Në ndjekim kronikën e humbjes së Islam Koçit dhe nëse ju e njini dashumish, kontaktoni dy numrat që keni poshtë ekranit tuaj. Zhduket në ditën e martesës së të motrës së djali i vetëm i familjes Koçi nga Tirana, Islami humbi gjurmët nga kryeqyteti në moshën 18 vjeçare, ndërsa pasi mori unazën e sërmës nënës, e njoftoi se do të largohej diku pa i treguar një destinacion konkret. Ai doli nga banesa e tij në zonën e Xhamllikut më 5 korrik të vitit 2001 dhe nuk u kthye më. Sot kanë kaluar plot 22 vite dhe nga ai moment asnjë dritje shile nuk është ndezur për fatin e Islam Koçit. Ëndra e vetme e vëllait të katër motrave ishte të emigronte drejt Greqisë, vend të cilin ai e kishte shkelur për herë të parë në moshën 12 vjeçare. Ku kishte qëndruar në Athinë afro një muaj me pushime tek disa të afërm të tij. Largimi i papritur i tij pa marrë me vete asnjë mjet identifikimi, edhe sot ngre pikpyetje të mëdha për familjen, edhe pse Islami shpesh herua kishte bërë me dije se nëse një ditë do të largohej, nuk do të njoftonte askënd. Atë ditë Islami duhet të shoqëronte motrën teksa dilte nga dera e shtëpisë në ditën e saj të dasmës, por u zhduk pa lënë gjurmë, duke u denoncuar kështu i humbur në komisariatin e policisë. Djali i vetëm i cili me punën që bënte siguronte të ardhura për familjen nuk ishte patur kurrë një arsye për t'u larguar në mënyrë të mistershme. Një djali qetë dhe një shok i mirë për bashkëmoshatarët e tij, ai nuk ishte shfaqur asnjëherë probleme me askënd, as shokët nuk patën kurrë dijeni për planet e të rijut. Një vit pas humbjes në derën e shtëpisë së familjes Koçi paraqitet një person i cili u kërkon borxhin prej 50.000 lekësh që Islami kishte marrë hua, por pa dhënë asnjë indicie apo informacion për fatin e të rijut. Shpresat për familjen Koçi u ringjallën kur një tjetër person nga fieri njoftoi familjen se Islami ndodhi në Kret, ndërsa vet fqinji i tyre pretendonte se 5 vite pas zhdukjes së tij e kishte takuar në një tren në Athinë, shoqëruar nga një grua dhe një fëmijë. Prej asaj dite, prindrit jetojnë me shpresën se një ditë Islami do të bëhet i gjallë e do të trokas në derë. Nga
Nga Islam Koçi dashumish, do të kaloj në këto momentet historia e Majlinda Nuos, një 44 vjeçare nga Tepelena, e cila pas divorcit u largua duke lënë djalin e vogël te prindit e saj dhe humbi kontaktet me çdo familjar në Shqipëri në 9 gusht të vitit 2001. Në fakt, vllai i saj ka denoncuar historinë në studion e emisionit pa gjurm dhe ka ngritur disa akuza për persona të ndryshëm se ndoshta motra e tij u rëmbye dhe u dërguar në Itali për të shfrytëzuar, por ende nuk dihet e vërteta. Ndërsa djali vogël që Majlinda la në vitin 2001 sot është rritur, është martuar, ka krijuar familjen dhe ka dërguar shpeshherë mesazhe në studion ton për të kërkuar nënën e tij, por dhe mesazhe drejtuar nënës së tij Majlinda Nuos. Ndjekim dhe materialin që i përgatitur për humbjen e 44 vjeçares Majlinda Nuos dhe rikthehemi në studio. Majlinda Nuo është vajza e parë e 6 fëmijëve të çiftit Vejze Fotini me origjinë nga Tepelena. Ishte 22 vjeçë kur u rrëmbye përpara syve të vëllait më të vogël në vitin 2001. Si vajza e madhe e familjes, ajo nuk mundi dot të mbaronte shkollën, por kujdesej për motra dhe vëllezrit më të vegjël. Ndërsa kur vetë u martua me Delobitaj nga Vlora, nëna e saj ishte 7 zën me djalin e fundit familjes, Emilianon, ai i cili më vonë do të bëhej edhe dëshmitar i rrëmbimit të së motrës. Ishte afro 10 vjeç dhe Majlinda një 22 vjeçare, nënë një djali. Klodiani u lind në vitin 1993. Majlinda jetonte me të shoqin në Vlorë deri në momentin që u nda me bashkëshortin. Ajo vendosi që të zhvendosej bashkë me djalin e vogël në familjen e saj në Shën Vasil të Sarandës. Majlinda arrin të zëpunë në Sarandë, ndërsa arriste dhe djalin e vogël. Kishte afro 6 muaj që punonte si kamariere në një lokal në qendër të Sarandës. Ishte fillimi gushtit atë ditë kur vëllai i saj Emiliano kishte shkuar ta merrte të motrën në punë. Në momentin që dolën nga lokali, tre persona me kapele të moshës 27-28 vjeç u dalin përpara, ndërsa në pak minuta ndodhe edhe rëmbimi 22 vjeçares Majlinda Nuho, të cilën e hipin në një makinë të zezë. Kaq mban mend vëllai Emiliano, familjarët denoncuan në polici, por asgjë nuk u mësua më pas për fatin e saj. Sot, djali i saj Klodiani jeton në Francë, ndërsa u rrit nga njerka pasi babai u rimartua pas ndarjes me Majlindën. Në vitin 1995, u larguan familjarisht në Greqi. Familja e Majlindës ka dyshimet e saj. Dyshojnë se bashkëshorti mund të ketë DNA e lidhur e me rëmbimin e Majlindës. Do të kaloj tek historia e fundit, do të shkojmë në Elbasan, tek Iglis Drava, dashumisht 39 vjeçari që ka humbur kontaktet me familjen nga Greqia në 16 gusht të vitit 2008. Kanë kaluar shumë vite dhe familjarët ende nuk kanë informacion, një adresë apo të dinë se çfarë ndodhi me fatin e të birit, pikërisht gushtin e vitit 2008 ku ai jetonte në Athinë të Greqisë, dhe pse nëna, babai, dy motrat, të cilat kanë qenë shpesh në studion e emisionit pa gjurm, ngren akuza të shumta për ishtë dashur e vllajt, se ndoshta ajo ka gisht në zhdukjen e Iglis Dravës. Si ka humbur Iglis Drava, do ndjeki materialin. Ende në kërkim të Iglis Dravës, sot 39 vjeç, i cili humbi kontaktet nga Athina e Greqisë. Rasti i zhdukjes së tij në Pagjurmë u denoncua fillimisht nga e motra, Anila Xhaferi. Iglini 24 vjeç aso kohë punonte me bashkëshortin e të motrës në Greqi, ndërsa jetonin në shtëpi të ndryshme, por shumë pranë njëri tjetrit. Ditën e zhdukjes së më 16 gusht të vitit 2008 ai kishte qenë në punë bashkë me kunatin. Pasi kishin e lënë punën, i kishte thënë se do të kalonte nga shtëpia e tyre. Anila e priti, por i vëllai nuk shkoi, ndërsa telefoni i tij rezultonte i fikur. E mrakosur dhe e shqetësuar, motra niset në drejtim të banesës së Iglinit, me shpresën se do ta gjente aty. Ai ishte zhdukur dhe derën e kishte të kyçur. Familjarët denoncuan në policinë greke, gjithashtu nisën kërkimet edhe vet, por nuk mundën të zbulojnë asnjë gjurmë të tij. Iglini në kohën kur ndodhej në shtetin Helen nuk ishte i pajisur me dokumente të rregullta, por pak para se të zhdukej kishte qenë pak kohë në Shqipëri, pasi edhe u fejua. Pas kësaj fejese, ai në qershor u kthye në Greqi në vitin 2008 për të stacionuar vendodhjen e tij në Athinë, ndërsa në gusht po atë viti u zhduk pa dhënë asnjë sqarim. Dyshimet se hyri në Shqipëri në vitin 2010 ngjallën shpresa tek familjarët, duke ndezur një dritje shile për fatin e të riut. Pasi mësua në këtë të dhënë, ata nisën verifikimet ku nga sistemi TIMS u zbulua se Iglini kishte hyrë në Shqipëri, duke u thuar në të njëjtën makinë së bashku me 4 persona të tjerë,
nga Bradasheshi i Elbasanit. Familjarët kontaktuan me këto 4 persona, emrat e të cilëve së bashku me Iglinin figuronin në sistemin Teams, por ata edhe sot e kësaj dite vazhdojnë të mohojnë njohjen me 36 vjeçari në Sokoe. Nga Iglis Drava dashumisht do të kalojmë te historia e Renato Sherimi, 49 vjeçari nga Poliçani Skraparit, i cili ka humbur kontaktet me prindrit e tij në 19 tetor të vitit 2000 këtu nga kryeqyteti. E në fakt pas zënkave në familjen Sherimi mes prindërve të Renatos, ky i fundit del nga shtëpia dhe nuk kthehet më dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur realisht për fatin e Renato Sherimi, që nëse është shëndoshë mirë, i bie të jetë plot 49 vjeç. Ne do ndjekim materialin që i përgatitur për Renato Sherimin, ku nëna e tij e ka denoncuar në studion e Emisionit pa gjurmë dhe rikthehemi. Një nën që nuk ka rreshtur kurrë së kërkuari të birin e humbur, ndërsa lotët nuk i janë tharë pas humbjes nga kjo jetë të djalit tjetër. Pa gjurmë rikthe në vëmendje historinë e Renato Sherimit, 49 vjeçarit nga Skrapari, që doli nga shtëpia për të gjetur punë dhe nuk u kthye më kurrë. Unë i bëj thirrje Renatos të marrë në telefon, të lajmëroj të reportëveja. Edhe po ka filluar jetën e tij, unë nuk i ndërhyj në jetë. E përvëluar nga dhembja, me peshën e të gjitha vështirësive të kaluara në jetën familjare, sot e mbetur vetëm lutet për gjetjen e Renatos, i cili kishte emigruar që herë drejt Greqisë, ku kishte punuar në disa vende të ndryshme. Të rill që ëndra për të bërë ushtarak ju ndërprerë në mes, ai fitoi të drejtën e studimit, por për shkak të një aksidenti në këmbë, nuk arriti dot të ndjekë studimet. Renato vijonte të ishte në kërkim të një pune, të cilën nuk e gjeti kurrë. Ai doli nga banesa e tij në Tiranë, por nuk u kthye më. Pas zhdukjes së djalit, prindërit u ndanë, ndërsa fatkeqësitë në familje ndoqën njëra tjetrën. Disa vite më pas ndoron jetë edhe djali tjetër i familjes, për shkak të COVID-19. Të dashur miq, për të gjitha foto që publikuam ditën e sotme në studion e Emisionit pa gjurmë, nëse ju i njini, i keni parë diku, keni informacione dhe nuk doheni të bëni publik, mund na telefononi me numër anonim, për ne e rëndësishme është të mësojmë çfarë ka ndodhur me fatin e tyre dhe jo të publikojmë apo të tregojmë burimin ton. Kështu që mos hezitoni, keni dy numra poshtë ekranit, mund na telefononi dhe të na ndihmoni, t'i gjejmë ta persona dhe t'i rikthejmë në familje. Mirë, kemi ardhur në fund edhe për mes ditën e sotme për të ritakuar sërish bashk. Mos haroni, pa gjurmë vjen live çdo ditë nga Ana të Premte ora 16 vetëm në ekranin e Report TV. Faleminderit që më ndoqët, miru pafshim.